Po pse jo? Te ferma VIP edhe mund, duke qenë se jam rritur në Delvinë edhe gjithë pjesë e natyrës, e bahçes, e kafshëve, perimeve. Delvinën, po ishin 6 pula në Delvinë atëherë si ka pas Gjyshja, gjyshja ime dhe gjyshi im deri para se të ndronin jetë, ah. kishin bahçen e tyre shumë të madhe, me ulli, me portokalle, me pula, me Me pula. Sa pula ishin ato? Pula kishte nja 10. 10 pula. Po. Asnjë gjel. Asnjë gjel. Po si ja bën çdo ditë vezë ato, pa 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 hipur gjeli. Sa isha unë i vogël, e kupton deri në 17 vjeç. S'i kuptoj këto gjëra, pra ku ishte gjeli, ku ishte pula. Çaja drunj. Ja, jo, ato i kuptoj. Çfarë po? Ato po po. Oh. Që i vogël. Je marrë ti me këto? Patjetër. Çfarë trazavaçi. Patjetër. Çfarë trazavaçi. Mistrec kështu nga Delvina. Mistrec ke qenë. Edhe jam. Vazhdo të jesh. Tani jam bërë më i rafinuar. Çfarë thua? Mistrec i rafinuar. A Lesio? Po thot. Mendoj se po, mendoj se po. Përderisa e thot vetë e kemi e kemi prezent vetë. Përderisa e thot vetë. Po se mund të bëjnë dhe për show ca gjëra, po anyway. Kemi parasysh gjithë producentët e Ferma VIP, Reynaldo, Reynaldo Gaçin. Unë personalisht mendoj që do isha okay. Që do ishe shumë mirë në atë format. Po, vetëm po mos të më sillni ndonjë personazh si Alba Pollozhani, nuk do ta duroja, do të do lëja shtëpinë. Të gjithë kemi patologjitë tona. Oh, po, po.